mos u zbran njëri. Jeni të thmeshme, jeni të thmeshme. Ama se do thonë qeshin me vrasjen. Jo, jo. E pra. Ti pse e thua, domethënë? Esenka. Po se njerëzit çfarë nuk fantazojnë këtu? Po lëri njerëzit të fantazojnë. Po, mosu futa të gjitha ngjarjet për ne janë nuk ka rëndësi nëse është në Shqipëri, nëse ndodh në Kosovë, nëse ndodh në Maqedoninë e Veriut, nëse ndodh në Izrael, nëse ndodh në Hamas, në Gaza, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Çdo ngjarje për ne ka të njëjtën vlerë, merr të njëjtën vëmendje. Po ka qenë ky vit më i zhurmshëm? Ka krahasuar ka qenë. Po ka patur shumë gjëra, ka patur edhe më shumë. Sepse luftrash, lufta kanë filluar këto frontet e reja të luftës që padyshim për ne pak është disi pak më e vështirë sepse nuk kemi gazetar në terren, që do duhet të mendojmë edhe për të ftuarit, për mënyrën se si do të trajtohet, për mënyrën se si do të përcillet te publiku për pamjet. Po vit shumë i vështirë, mendoj se edhe vitet që do vinë do të jenë ende më të vështira. Faleminderit. Kjo është ja, Esenka është këtu. Ë? To janë në fillimet, është Ferikani, korrespondenti janë Maqedoninë e Veriut. Tu është barometri, ku kemi folur për luftën në Ukrajinë, ka qenë momentet e para. Tu kemi qenë, kam qenë në zgjedhjet në cilin qarë? Në Durrës. Në Durrës, po. Kurse këtu jam me Smeraldën, si pjesën më të madhe të kohës, i kemi dhënë lëm të mirën kancelarës Angela Merkel. Të dërgoj mesazh pastaj? Po dyshim se po na përshëndeti. Merkel ju përgjigj me vonesë gjithë atyre, po ju përgjigj. Tu është lufta në Ukrainë, kjo po thoja, janë momentet e para kur shpërthen një luftë, kur ndodh diçka dhe ne që duhet jemi aty dhe të përcillim në momentet e para ato çfarë po ndodh, edhe pse vetë kemi shumë konfuzion, duke parë media ndërkombëtare çfarë po ndodh, por duke përpjekur të japim informacionin e saktë. Dhe të balancuar gjithmonë. Po çka ka ndodhur në këto 5 vjet, duhet thënë që një televizioni nuk i ka ndodhur në 100 vjet. Në 100 vjet, po në 5 vjet kemi kaluar pandemi, jo kishim tërmeti, pastaj kishim pandemi, vetëm 5 ditë pastaj ishte lufta. Në transmetim ndodhi tërmeti, që ne akoma nuk kishim provuar të gjithë gazetarët në terren apo gjithë sistemin, gjithçka. Pastaj pandemia dihet se si ishte. Më pas shpërtheu lufta në Ukrainë, pastaj lufta në lindjen e mesme që pavarësisht se duken kështu duken shumë larg, ajsa unë e kisha harruar në televizionin shqiptar këtë po ju thosha se kam filluar karrierën time gazetareske duke u marrë me duke parë, duke dëgjuar lindjen e mesme që e bënte gjithmonë të vëshojam duket po e mbyll prapë me situatën në lindjen e mesme. Do shkoj. Po se kështu s'ka ne zgjidhje o Flori. Ja, do shojmë disa foto. Nuk po them që do e mbyll tani, u kam thënë ca brezave të tjera dhe ole, po them që kështu siç po shkon. Qetësoj, kështu siç po shkon situata. Vërtetë këtu ka qenë gjatë pandemisë. Gjatë pandemisë. Ka qenë situatë shumë komike sepse ishin ditët e para të pandemisë me këtë maskën dhe unë ta vendosë dhe kisha vendosur mbrapsht. Edhe kisha bërë stand-upin dhe kisha bërë nga ana tjetër, duhet ndaloja ta bëja edhe një herë. Sepse ishte gjë e panjohur për gjithë. Kundra gaz ke vendosur ndonjëherë? Po, ka arritur. Po, po. Po ke vendosur te cila ngjarje? Në protesta besoj. Në protesta. Se mban mend se cila ka qenë protesta. Po protestat e PD-s përpara zgjedhjeve kanë qenë hedhur Molotov dhe është përdorur shumë. Çifti që ishim me të moshuarit ka qenë tek tërmeti, ata jetonin në Serr dhe kam bërë një raportim rreth 20 minuta në sert për gjithë problematikat që pa, kishin. Po, ky është momenti, po. Kalojmë tek fotot e Erlës, kemi fotot e Erlës. Kam dhe unë? Po, kemi video, disa momente, 4, video dhe një, do kalojmë.